Dhe më sot këtu pranë jush edhe që do të ditë e veçantë për të gjithë ne. Më në fund do të kemi certifikimin e të gjithë atyre që duan. Ligji i ri që pritet miratohet së shpejti, pasoj më pas, kanë vendosur rregulla të qarta edhe kënë guidimit turistik. Por jo vetëm nimin e të gjithë atyre që duan të specializohen në këtë fund. Ngrejmë një sistem të konsoliduar kreditimi për zhvillimin e kësaj veprimtarie. Ne të gjithë e dim që Ministrisë së Turizmit, ndoshta është halka më e ndjeshme, më jo vetëm për të parë, po për të njohur dhe për të fituar një ekspertisht udhërofysi turistik që i jep jetë të gjithë këti të vizitojë vendin tonë. Prandaj dhe ne mendojmë që doja të falenderoja dhe profesor Ilian për projektin pinimin e disa guidave e disa udhërofysve turistik që ka ne kemi filluar këto udhëtim. Ky grup njerëzi për një certifikat dhe kaq, sepse tani fillon puna. Më fal, desha të falenderoja para se të vinte profesor Ilia edhe profesor Anastasin që na mbështetin. Është nder i madh për qendrën për edukimin ekonomik dhe të së këtu që të jetë pjesë e këtij kontributi kaq me vlerë, sat mbres lëndëse dhe mbase unike që unë ishte pikërisht projekti pilot intensiv për trajnimit kompetencës profesionale të rinjve si pjesë e të qendrurit në mënyrë të veçantë për filozofinë e re që mbaron brenda një trajnimi apo brenda një viti, po është një gjë që gjatë gjithë jetës. Unë falenderoj grupin, nëse do t'i ndanim në dy, grupin e guidave të reja, cilat ishin pjesë e këtij kualifikimi, këto i falenderoj për ambicien që ato patën, për gatishmërin, për kritikën që kishin, dhe për faktin që bënë një sakrificë në pikun turistik, ato jenë të shikojnë kaq lartë, sa të bëhen pjesë e këtij trajnimi. Po kështu do të falenderoj një asistencën e pak kufizuar, komfortin logistik, akademik, që Universiteti Mesjetari i Shqipërisë krijoi për pesë javë, dhe në radhë parë falenderoj deputetin, falenderoj kryetarin e Akademisë Evropiane të Shkencave dhe të Arteve dhe mikun tim të vjetër, profesor Angjeli. Unë jam i sigur që suksesi i këtij projekti pilot në bazë bashkëpunimit të Ministrisë dhe Qendrës për Edukimin e Biznes ka rezultatet e para të prekshme dhe të padiskutueshme. Në radhë parë, u konsoliduan kurrikula tashmë dhe u testuan, janë pranuar gjerësisht nga mësim dhënësi dhe mësim marsit për trajnimin e guidave me njohuritë e nevojshme kulturore, natyrore, historike, të sigurisë rrugore, të sigurisë shëndetit, etike, gjuhësore, paketa ligjore që rregullon jo. Më do flas me detaje për guidën, po që në fillim do them që do ishte absurde që unë të refuzoja një bashkëpunim me dy miqtë e mi, ministre në radhë parë, një bashkëpunëtore shumë të afërt timen, kolege në shumë dimensione, edhe në dimensionin pedagogjik dhe shkencor dhe atë politik, dhe natyrisht me një mikun tim shumë të vjetër, 35 vjetë e më shumë, që student së bashku dhe pedagog së bashku, dhe duke parë prezentimin e Ilis, se mërtetë nuk theva një 25 vjetë më parë, në vitin 1991, kur unë dhe Ilia, ndër të parët dhe të paktit pedagog të Universitetit të Tiranës, me gjithë se unë sa për kësha dhe atë edhe detyrë në Ministrit Financave, shkuam për të kualifikuar në Itali, unë në Financa Publike dhe Ilia në çështjet e biznesin dhe kontar dhe të turizmi geografik. Dhe vizituam një shperë në jug të Italisë, që kemi mbetur të mahnitur dhe më tha Ilia të ere vojnë që ore kemi ne shperë në Tiranë, do të fillojnë dhe ne pa të bëjmë turizm, atje. Edhe u ktheva me të vërtet sincerisht dhe më vjen shumë mirë që në këtë stacion të parë me që e pagzua me emri stacion të parë të guidave turistike, që sërë gjithka po është vetëm një fillim, ne shofim një vizion të ri të ministres, të Ministrisë të Turizmit, të projektit, të drejtorisë përgjithshme të turizmit, një vizion i cili kërkon që këtë industri ka të rëndësishme në ekonominë e vendit tonë, ta shtri për te i sësotmes.
për teja aksioneve të ditës, të cilat kërkojnë që këtë turizm që kemi ta bëjnë sa më efektiv, ta shtri në një vizion të së ardhmes, që kjo industri me të vërtet, kaq e nevojshme dhe rëndësishme për zhvillimin ekonomik dhe të punësimin në vëndin tonë, të zhvillohet ku se cili element të bëjë atë rolin e vetë, të lozi rolin e vetë. Kështu që është, do ishte shumë e tepër që unë të thoja këtu tani se sa i rëndësishëm është turizmi në ekonomin tonë dhe të jipja me të vërtet të dhona të përdiqme apo edhe të perspektivës, sepse ju jeni të kësaj fushë dhe i dini më mirë se unë. Si tilë turizmi, pa dyshim që ka me të vërtet rëndësi dhe natyrisht që promovimi dhe regulimi i turizmit është domosdoshmëri, kështu që do doja që të lisja për te këtyre parimeve të përgjithshme, në qoftë se do më lejoni të thoja pak fjalë të lidhjes së zhvillimit të turizmit me universitetet, që ishte edhe një nga arsyet që ne afruam me kënaqësi atë infrastrukturën tonë dhe asistencën tonë për të zhvilluar këtë trajnim me qëllim që të arrini maksimumin e rezultatit ose të efektivitetit të zhvillimit të këtij kursi. Në të njëjtën kohë, të gjithë ne dëshirojmë ta shohim turizmin si një iniciativë zhvillimi, punësimi në kuadrin e partneritetit më të zgjeruar edhe të sektorit publik me sektorin privat. Kjo do të ishte edhe një mënyrë shumë e mirë për t'ju larguar shpesh edhe retorikave apo formaliteteve që ndodhin ndonjëherë në mass media. Dhe duam që me një nismë që mbasen pamje duket e vogël, të zhvillojmë një diçka më konkrete. Një diçka më konkrete dhe të dëshmojmë të një punë që kemi nisur, që është nisur, një punë mjaft e mirë se si duhet veprojmë për ta zhvilluar më tej këtë ditë. Një shembull i tillë natyrisht është ky, por që vjen edhe nga bota universitare, e cila nuk është shmangur, po përkundrazi është inkuadruar dhe e ka vlerësuar zhvillimin e turizmit, e ka vlerësuar sektorin turistik si një ndër më të rëndësishmit, jo vetëm për ekonominë, jo vetëm për të gjithë, po veçanërisht për të rinë ku kërkesa për punësim është shumë e madhe. Dhe natyrisht nuk ka se si të jetë ndryshe kur ne flasim për një sektor rinor punësimi në një vend si vendi ynë që është demografikisht nga më të rinjtë në Europë. Gjithashtu s'ka si të jetë ndryshe edhe për një vend si vendi ynë që është një vend mesdhetar, i pasur, me një relief gjeografik malor, por në të njëjtën kohë edhe me element shumë të tjerë të mesdheut që i japin turizmit një zhvillim krejt veçantë për natyrën që ka vendi ynë.